Njihuni me 6 shenjat më empatike të zodiakut. Peshqit. Peshqit, shenja e fundit e zodiakut, noton ujrat thellë të sferës emocionale, të sunduar nga Neptuni, planeti ëndrave, iluzioneve dhe pranueshmërisë psikike. Peshqit zotrojnë një thellësi të pashoqe ndjeshmërie. Ata janë artist, mistik dhe ëndërrimtar, shpesh duke nxjerr emocionet e tjerëve sikur të ishin të tyret. Kjo mund të jetë një dhuratë e bukur dhe rëndë. Natyra empatike e peshqve i lejon ata të lidhen me të tjerët në një nivel thellësisht intim, por gjithashtu mund t'i lërë ata të prekshëm ndaj rrezikut të mbi ngarkesës emocionale. Gaforia. Gaforet janë edukatoret e zodiakut. Ata udhëqen nga ëna trupi qellor që sundon mbi energjinë emocionale dhe intuitive. Ata janë njerëz që kanë një dashuri të rrënjosur thellë në shtëpinë dhe familjen e tyre. Dashuria e tyre për njerëzit përreth i bën ata kaq empatik. Paraardhësit mund të zbulojnë dhe të marrin energji emocionale në situata pa thënë asnjë fjalë. Kjo është arsyeja pse ata bëjnë miq dhe partner kaq të dashur. Përkushtimi i tyre për të dashurit e tyre është i pafund, por ata duhet të jenë të kujdesshëm dhe të mos thithin emocionet negative të njerëzve të tjerë dhe të lënë që kjo të ndikojë në stabilitetin e tyre. Akrepi. Akrepi, një shenjë uji si peshqit dhe gaforia, zhytet thellë në sferën emocionale dhe psikike, të sunduar nga Plutoni, planeti transformimit dhe rigjenerimit. Akrepat kanë një përzierje unike të depërtimit dhe të intensitetit fort emocional. Empatia e tyre nuk është e butë si ajo e peshqve, por kujdesi edukues i gafores. Në vend të kësaj, ndjeshmëria krepit është hetuese dhe shpesh pushtuese. Ata kërkojnë të kuptojnë të tjerët dhe të zbulojnë të vërtetat e tyre më të thella. Ata mund të përdorin këtë fuqi për të shëruar të tjerët ose për të ofruar atyre mbështetje emocionale, por më shpesh se sa kjo akrepi ndjen empati, duke qenë hakmarë si kujdesshëm dhe duke dashur të mbrohen nga lëndimi, bëhen empatik terët, duke përdor aftësinë e tyre empatike për të demaskuar dobësitë e tjerëve ose për të manipuluar ndjenjat e tyre. Peshorja. Peshoret drejtohen nga energjia venusiane, dashurisë dhe bukurisë. Ata janë në kërkim të harmonisë dhe ekuilibrit në çdo aspekt të jetës së tyre. Për shkak të inteligjencës së tyre emocionale, ata janë gjithashtu intuitivisht të vetëdijshëm për dinamikën në lojë, në marrëdhëniet e tyre intime dhe rrethinat e tyre. Ata zotrojnë një lloj ndjeshmërie unike që përpiqet në përpaqje, diplomaci dhe një rrugë të mesme. Peshorët janë në gjendje të kuptojnë anën e të gjithëve të historisë. Ata janë ndërmjetësit e shenjës zodiakut, gjithmonë duke ka përzier ndarje dhe duke nxitur harmoninë mes njerëzve në konflikt. Binjakët. Binjakët të sunduar nga Merkuri, planeti komunikimit, njihen për kuriozitetin e tyre intelektual, përshtatëmërinë dhe shkathësinë. Forma e tyre ndjeshmërisë është e rrënjosur në komunikimin dhe mirëkuptimin. Duke qenë kërkues, binjakët janë vërtet të interesuar të dinë për njerëzit se çfarë i bën ata të kuptojnë. Ata e përdorin këtë kuriozitet për të lidhur me të tjerët. Ata janë të aftë në shikimin e situatave nga këndvështrime të ndryshme, gjë që u lejon atyre të empatizojnë një gamë të gjerë përvojash dhe emocionesh. Luani. Luani, guximshëm dhe rrezatues, është i njohur për besimin, kreativitetin, udhëqjen dhe prirjen për dramë dhe vëmendje. Në sipërfaqe, ata mund të mos duken si një nga shenjat më empatike të zodiakut. Në fakt, ata marrin një lloj respekti të keq për të qenë mendjemdhënj dhe sipërfaqësor, por jo shumë e kuptojnë se luanët kanë një zemër të madhe, të butë dhe të dashur dhe një natyrë shumë të ndjeshme. Ata janë të përkushtuar ndaj njerëzve për të cilët kujdesen dhe janë gjithmonë të vetëdijshëm për mirëqenien e tyre. Për më tepër, luanët kanë luftuar me pasigurinë dhe kanë fituar mbi vetë dyshimin për të qenë të sigurt në vetvete, kështu që ata mund të zgjedhin vetmin lëndimin ose vështirësitë emocionale të tjerëve. Dielli është qendra e sistemit tonë diellor, kështu që
nuk është për t'u habitur që përveç se janë në qendër të vëmendjes, ata janë të ngrohtë dhe edukues, prania e tyre është aq e bukur sa do të ndiheni sikur dielli po shkëlqen mbi ju kur ata janë përreth. Thank you.